Mirë, jemi rikthyer në studio tashmë për të vijuar me Infoklabin, një tjetër rubrikë e cila na sjell informacione, po këtë herë nga bota dhe ndoshta edhe inovacionet e fundit e shumë çka tjetër. Si çdo mëngjes, edhe në këtë të premte në studio më shoqëron kolegja ime Adelina Onuzi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Gjola, mirë se u gjej të gjithëve dhe këtë të premte që me sa duket shumë prej nesh mezi e presim, por sigurisht një arsye që e presim dhe më shumë është edhe për shkak të inovacioneve që vijnë si informacione dita ditës për të shfrytzuar edhe për të shijuar edhe ato. Dhe në fakt në informacionin e parë që do të ndajmë sot me ju, do të ndalemi në një prej ngjarjeve, një prej çështjeve më diskutuara në fakt ditëve të fundit edhe në aktualitetin shqiptar. Prandaj është dhe ka shembuj që ndoshta mund na tregojnë rrugën e duhur se si duhet vepruar në raste të tilla në një kohë kur teknologjia dhe aksesi i shumë në rrjetet sociale ndonjëherë i pa kontrolluar po shqetëson gati të gjithë shoqërinë. Faktikisht ne po e diskutojmë ditëve të fundit, por me sa duket vende të ndryshme e kanë diskutuar edhe e kanë menduar këtë çështje edhe kohë më parë. Në këtë rast bëhet fjalë për qeverinë e Australisë që ka propozuar një ndalim të mediave sociale për fëmijët nën moshën 16 vjeçare. Faktikisht her pas here e dim që shumë rregulla e tregojnë këtë që nuk duhen përdorur deri në moshë të caktuar, por megjithatë nuk është rregulli aq i fuqishëm sa ata të kenë mundësi të kontrollohen dhe të mos kenë akses nëse janë nën moshën 16 vjeçare. Ka qenë pikërisht kjo nismë që është marrë në Australi dhe kanë vendosur që kjo është mënyra më e mirë e mundshme që jo çdo kush të ketë mundësi të ketë akses në mediat sociale dhe të përballet me informacione që nuk është momenti i duhur për t'i marrë dhe për t'i konsideruar, kështu që janë ata që kanë vendosur këtë lloj rregulli dhe kanë këtë lloj qasje deri më tani dhe kërkojnë që prindrit të kenë një rregullim të imazhit të gjithë kësaj situate, të kenë një monitorim të tyre dhe ti mshohet fort sigurisë së fëmijëve të tyre dhe të kenë një moshë të caktuar që ata mund të aksesohen në sigurisht. Edhe në atë moment, duke patur ato barriera të ruajtëse dhe duke thënë një infrastrukturë sociale nëse e konsiderojmë kështu për të gjithë ata që i përdorin këto rrjete sociale pavarësisht moshës që vendoset edhe moshës që u caktohet për të përdorur këto rrjete. Ka qenë pikërisht kryeministri australian javën e kaluar që ka thënë se legjislacioni do të futet në parlament këtë vit dhe më pas ligji hyn në fuqi 12 muaj pasi të miratohet. Pra duhet pritur edhe pak kohë në momentin që zyrtarizohet, por her pas here kemi parë që kanë bërë politika të ndryshme sigurie për ta bërë më të qartë dhe më të sigurt pse jo për të gjithë fëmijët dhe për të gjithë ata që mund të kenë akses në media sociale, për të mos u përballur me gjithçka që mund të ofrohet, sepse edhe ata e konsiderojnë që nëse din ta shfrytëzojnë në mënyrën e mirë të mundshme dhe din të përdorin anën e mirë të rrjeteve sociale, patjetër kanë edhe medaljen e mirë. Por ndërkohë, pavarësisht kësaj, duhet patur një siguri të veçantë dhe rregulla të ndryshme që i çojnë dhe i orientojnë ata drejt më të mirës. Janë disa rrjete sociale që do të ndalohen në Australi deri në moshën 16 vjeçare, një vendim në fakt që ka qenë shpeshherë i diskutuar, jo vetëm në Australi, por edhe në vende të tjera. Janë shumë vende të cilat po mendojnë seriozisht dhe po ndërmarrin politika të ndryshme në mënyrën se si interneti përdoret të paktën nga të miturit, duke parë ekspozimin e herpasershëm ndaj rreziqeve tepër të mëdha. Ne kemi dëgjuar lajme nga më të ndryshmet, që nga inteligjenca artificiale e deri te kontakti drejt për drejt me persona të rrezikshëm në rrjete sociale, të cilat padyshim janë kthyer në shqetësim kryesor për prindërit dhe kanë vendosur qeverit përpara vendimarrjeve të tilla, sikurse është edhe kjo e rastit të Australisë. Besoj që do ketë të tjerë që do ndjekin shembuj të tillë. Bëhet fjalë për TikTok, Facebook, Instagram apo mjetet e tjera të përdorshme. Pikërisht. Por në fakt e kemi parë që edhe vende të ndryshme, qeveri të ndryshme her pas here janë munduar që të shfrytëzojnë në mënyrën e mirë rrjetet sociale duke rregulluar edhe algoritmin dhe duke patur mundësi që fëmijët, por jo vetëm, të kenë mundësi edhe të qasen me një content dhe një përmbajtje në fakt që është mjaft edukuese dhe e mirë për ata e nevojshme, kështu që mbas edhe politika të tilla që vijnë në vazhdim mund të ndihmojnë jo vetëm Australinë në këtë rast, por duke qenë se edhe vendi ynë ka diskutuar këtë, edhe një farë qasje e drejtuar nga pjesa e mirë e medaljes, nëse mund ta konsiderojmë kështu, mund të ndikojë pozitivisht dhe mund të mos jetë problematike ashtu siç është konsideruar her pas here për shkak të aksesit të pa ndalueshëm edhe të pa kufizuar nga asgjë dhe askush. Dhe ne urojmë që të bëhet një punë e mirë për këtë, se si do të
funksionojë edhe se si do të menaxhohet është një punë që i mbetet vendimarrjeve më të mëdha, por ne urojmë patjetër që të ketë një zgjidhje në mënyrë që fëmijët, po jo vetëm fëmijët, edhe të rriturit, ndër të tjera të mos rrezikohen në rrjetet sociale dhe nga përdorimi i internetit, që është një botë e madhe dhe sa do të na duket e njohur, dim shumë pak për të. Dhe tani do të shkojmë tek themeluesi i Amazon, Jeff Bezos, i cili, sikur se e dim të gjithë, është personi i tretë më i pasur në botë dhe partnerja e ti, Lauren Sanchez, një emër goxhen ndërlikuar, me gjatë edhe veprat e tyre janë të mëdha, po njësoj si emra, sepse të dy bashkë kanë njoftuar se kanë dhënë 110.5 milion dollar grante të reja për organizatat jo fitimprurëse që punojnë për t'i dhënë fund mungesës së strehimit për familjet nga fondi i tyre i familjeve dhe këtë njoftim pikërisht e ka bërë organizata. Ky round donacione shënon roundin e 7 vjetor të çmimeve të fondit të familjeve, të cilat variojnë nga 425.000 deri në 5 milion dollar dhe do të shkojnë në 40 organizata që ofrojnë shërbime për familjet e pastreha në 23 shtete, duke përfshirë 2.5 milion dollar secila për Welcome House me qendër në Kentucky. Me bazë në Los Angeles dhe disa marrës të përsëritur, grupi Family Getaway me bazë në Dallas mori një grant prej 2.5 milion dollar është këtë vit pasi mori 2.75 milion dolar në 2019, pra vetëm pak vite më parë. Bezos tani ka dhënë 749 milion dolar nga premtimi për 2 miliard dolar është i fondit i bërë në vitin 2018 organizatave që punojnë për të ndihmuar familjet në vështirësi. Dhe në fakt për te shifrave, ajo që farë në fakt ka rëndësi përmëndet në këtë rast është që bamirësia nuk të varfëron, është një nga shprehjet që ne e kemi dëgjuar shpeshherë, aq më tepër personazhe të botës së biznesit që kanë miliarda dollarë të cilat diku duhet i shpenzojnë, diku duhet i investojnë dhe ku ka më mirë se sa të investosh duke ndihmuar në frenimin e varfërisë. Është gati e pamundur që një njeri vetëm ta zhduk varfërinë, edhe pse llogaritë të shumta janë bërë se sa para do duheshin për ta zhdukur një herë e mirë, por ja që nuk ka ndodhur ende, sepse nëse do të ishte e mundur do të kishte ndodhur, por na vlen patjetër si një shembull i mirë për t'i treguar botës që humanizmi është vlera kryesore mbi të cilën ne duhet të funksionojmë në këto kohë moderne kur shkëputja nga njeriu tek njeriu është bërë edhe më intensive dhe është bërë gati e pamundur që ne të komunikojmë me njëri tjetrin përmes vlerave dhe përmes asaj çfarë në fakt na bën të jemi shenje humane. Ajo që mua më ka bërë përshtypje edhe për gjatë gjithë personazheve që ne kemi sjellë në start si një formë frymëzimi, ka qenë se përpos të gjitha arritjeve që kanë bërë në industritë që përfaqësojnë, janë pjesë e filantropive të ndryshme që mundohen të jenë ndihmë për shumë persona që mbase në një moment të caktuar i kanë ato vështërsitë financiare, por kjo ndikon përpos faktit se kanë patur vështërsi të shumta në momentin që vet janë hasur me fillimet e tyre dhe me atë çka kishin vizion, por në të njëjtën kohë edhe se besojnë tek disa ide që mund t'i kenë persona të ndryshëm dhe në momentin që vet i kanë realizuar, mendojnë që duhet ketë edhe shumë të tjerë që shkojnë pas këtyre rrymave, kështu që sa mirë që në një moment të caktuar ka individ të ndryshëm që i ndihmojnë pjesës tjetër, mbase për atë hapin dhe për atë shkallën e nevojshme që mund të jetë një pikë të caktuar të karrierës. Janë disa ideale dhe mua më pëlqen fakt që ende vijojmë të jetojmë në një botë që ka ideale. Edhe uroj që kjo të vazhdoj dhe vetëm të përmirësohet me kalimin e kohës. Ndërkohë, çfarë ndodh në New York, çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nëse flasim për inovacione, siç po thonim që sjellim her pas here në InfoClub, ky nuk është i radhës, sepse ka qenë edhe shqetësuese faktikisht, sepse bëhet fjalë për një shifër rekord sa i përket mos strehimit. Pikërisht në New York, që nuk ta pret mendja të paktën mendohet si një nga vendet që i vendos standardet, por ky nuk është sërish rast.
rasti, një rekord prej 1460.000 nxënës të shkollave publike në qytetin e New Yorkut nuk patën strehim të përhershëm në një moment gjatë vitit shkollor. Dhe kjo ka qenë shumë shqetësuese për shkak se është edhe një rritje se e përket vitit të shkuar me 23%, çka i ka shqetësuar të gjithë institucionet përkatëse se si përgjatë një viti akademik shkollor që kanë patur nxënësit apo studentët nuk kanë patur mundësi të strehohen aty ku supozohej të ishte streha e tyre, por her pas herë kanë jetuar dhe me familjarët, tek miqtë, shofte dhe për shkak të kostove të ndryshme, kështu që mendoj që ky është alarmi i radhës që New Yorku ka patur edhe ka shfaqur si një shqetësim, duke munduar sërish për aq kohë sa u shfaqen si probleme të tentojnë të gjejnë politika të ndryshme që i strehojnë edhe i ndihmojnë pikërisht këta nxënës dhe student, sepse është vërtet një hallk kyçe që ata i mshojnë fort. Dhe imagjino pak, problematika më shqetësuese ndoshta e këtij lajmi është se nëse ndodh në New York, në një prej vendeve dhe qyteteve më të zhvilluara të gjithë botës, imagjino pak se çfarë mund të ndodhë në vende të tjera që kanë një ekonomi më pak të zhvilluar, kanë probleme me kostot e jetesës, dhe ky është ndoshta një alarm global, le të themi, për të na rikujtuar edhe njëherë se po jemi duke jetuar në kohë të vështira. Në fakt dhe duhet vërtet të mendojmë iniciativa dhe planet të ndryshme se si të rrisim qëndrueshmërin e ekonomisë, po nga ana tjetër të kemi një jetë sociale akoma edhe më të shëndetshme. Dhe kjo arrihet me shumë punë dhe përpjekje. Dhe prandaj edhe tentojnë të kenë her pas here disa ndryshime, por shpresojmë që edhe ky të jetë patjetër një nga masat që merret në këtë rast, sepse vërtet është shqetësuese, alarmante dhe shpresojmë që të zgjidhet sa më parë edhe të jetë shembull, sepse po e thonim që nuk ta merr mendja që kjo mund të ndodhë në New York, duke qenë se është një vend që i vendos standardet. Shpresojmë që kjo të ndryshojë dhe mos jetë standardi që vendos për vendet e tjera, por pas të ketë ndryshuar le të jetë marrë veten, më pas të vendosë sërish standardin që po diskutonim. Po si mos të jenë të pastre në New York, kur ka kompani si ajo e Charlie Gipple, që nëse ke shkuar në një kolegj të madh, prestigjoz me standarde të larta, nuk do të të punsoj në punë. Pra është e kotë që të konsiderosh universitetet më të mira, të vetëm mos të dërgon 300 e-maile sikur se kemi parë, rastin e vetë sa aplikime pafund, aty edhe mund ta marr në konsideratë dhe ta mendoj edhe një herë. Megjithatë, ndonse më herët shefi ekzekutiv i kësaj kompanie kishte punësuar njerëz të cilët kishin një përgatitje akademike në universitetet më të mira të botës, tani kjo nuk vlen më. Ai nuk do njerëz të mbi kualifikuar, nuk do njerëz që kanë studiuar në universitete prestigjioze si Harvard apo Yale apo Princeton, por do njerëz të cilët mund t'i bëjnë punën e tyre. Dhe arsyeja dhe arsyetimi që ka dhënë pas këtij vendimi të tij është fakti që ai mendon, nisur edhe nga eksperjenca të mëhershme, se studentët që vijnë nga universitete prestigjioze dhe të një niveli të lartë, kur janë në tregun e punës, kur përballen me zyrën dhe me ato detyrat e përditshme për t'i përfunduar, janë shumë teorik, pra janë shumë i qëndrojnë shumë teksteve shkollore, nuk janë praktik në zgjedhje. Po. Faktikisht kjo duket shqetësuese për të gjithë ata që kanë shpenzuar një mund të jashtëzakonshëm për të shkuar fillimisht për të fituar këtë shkollë prestigjioze, më pas për të mbajtur shpenzimet e gjithçka tjetër që shoqëron, por padyshim mbase kjo është një thirrje edhe për këto universitete që të kenë një qasje ndryshe dhe të mësojnë edhe studentët me një formë mbase më praktike, apo dhe thirrje për kompanitë që duhet të përshtaten edhe duhet të vlerësojnë të gjitha mundimet e këtyre studentëve për të qenë sa më të mirë dhe të kualifikuar në tregun e punës. Po megjithatë kam përshtypjen se do jenë ekspertët e fushës që do japin zgjidhje kësaj çështje, se për kë qëndron kjo thirrje dhe për kë është alarm që t'i jepet, pastaj të kuptohet se kush ka të drejtë edhe në këtë pjesë. Po besoj në këtë kompani do vazhdoj të funksionoj po njësoj për sa kohë kanë vendosur që mos të kenë student të Harvardit apo Princeton, do thotë që e kanë deri më tani një rezultat në mënyrën se si ata integrohen në tregun e punës dhe për funksionin që i bëjnë kompanisë të tyre. Dhe kështu kemi arritur në përfundim të Infoklabit, tani do t'jeni në shoqërinë e Këndit të Adelinës, ku si çdo ditë tjetër do të keni personazhe, intervista e informacione plot deri në përfundim të këtij këndi.